A e dini se termoizolimi i shtëpis ndihmon në reduktimin e energjisë dhe ju mund të kurseni deri në 50% në faturat e energjisë. A e dini se ju mund ta bëni këtë në shtëpinë tuaj tani, lehtësisht dhe me një kosto të përballueshme. Po, me kredinë gjel për të BKT 20% më pak interes. Fatura e energjie minimalisht 20% më të ulta. 100% komfort. Është e lehtë për ta mësuar. Akoma më e lehtë për ta bërë. Kredia e gjelbër nga BKT. Mirë për ju, mirë për Shqipërinë.